Njëkohësisht, me veprimet procedurale, në lidhje me rastin e konstatuar pas zbulimit të sasisë me bim narkotike në drejtorinë e policisë së shtetit, me urdhër të drejtorit të policisë së shtetit, drejtoria e standardeve profesionale ka filluar procedimin disiplinor për punonjës e policisë, të struktura vendore të drejtorisë së policisë Gjirokastër dhe të komisariatit të policisë përmet. Sipas detyrave të përcaktuara në planin e veprimit, duhet ushtruar kontroll në sera diellore, tunelet braktisura, magazina të ish rezervave shtetërore dhe çdo ambient tjetër të mundshëm për përdorim nga grupet kriminale. Pavarësisht hartimit të planeve të veprimit, si dhe ngritjes së grupeve të kontrollit nga strukturat e komisariatit të policisë përmet dhe të drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër, nuk janë ushtruar kontroll në të gjitha ambientet e përcaktuara, përfshi edhe magazinën në fshatin Pagri. Nga ana e strukturave të komisariatit policisë përmet, si dhe struktura përgjegjëse për kontrollin e territorit, nuk është marrë asnjë informacion policor për kultivim, prodhim, grumbullim të lëndëve narkotike për vitin 2017 në territorin e bashkisë përmet. Nga analiza e bërë në drejtorinë e policisë shtetit, mbi këtë çështje u konstatuan një sër shkeljesh të karakterit administrativ dhe disiplinor nga punonjësit të strukturave të policisë në komisariatin e policisë përmet dhe drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër, për të cilët në bazë e në zbatim të ligjit për policinë e shtetit, si dhe rregulloren e policisë, me urdhër të drejtorit të policisë së shtetit u morën këto masa disiplinore. Inspektor Pëllum Qamo, me detyrë ndim specialist SPZ, në njësinë administrative Piskov, bashkia përmet, për shkelje të rënda të rregulloren së policisë së shtetit u përjashtuan nga policia e shtetit. Komisar Kastriot Ndoj, me detyrë shef seksioni për krimet në komisaratën e policisë përmet, për shkelje të rënda të rregulloren së policisë së shtetit u shkarkuan nga detyra. Krye komisar Ermir Gërxhani, me detyrë shefi komisaratit të policisë përmet, për shkelje të rënda të rregulloren së policisë së shtetit u shkarkuan nga detyra. Komisar Asim Beqiraj, me detyrë shefi seksionit të sigurisë publike në komisaratën e policisë përmet, për shkelje të rregulloren së policisë së shtetit filloi procedimin disiplinor. Komisar Gentian Shehu, me detyrë shefi seksionit për hetimin e narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër, për shkelje të rregulloren së policisë së shtetit filloi hetimi disiplinor. Kryekomisar Agim Fezo, me detyrë shefi sektorit për hetimin e trafikut dhe narkotikëve në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër, për shkelje të rregulloren së policisë së shtetit filloi hetimi disiplinor. Drejtues Fatmir Hoxha, me detyrë zëvendësdrejtor për hetimin e krimit dhe sigurinë publike në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër, për shkelje të rregulloren së policisë së shtetit filloi procedimi disiplinor. Drejtuesi par Arianita Arapi, me detyrë drejtor në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër, për shkelje të rënda të rregulloren së policisë së shtetit filloi procedimi disiplinor. Policia e shtetit, në bashkëpunim me prokurorinë e përmetit, vijon hetimin për zbardhjen e plotë veprimtarisë kriminale dhe subjekteve të saj, të grumbullimit, mbajtjes dhe trafikimit të lëndëve narkotike, zbuluar dhe sekuestruar më datën 8 prill 2017 në fshatin Pagri të rrethit përmet. Faleminderit.